Përshëndetje të gjithëve ju që jeni pjesë e kanalit tim gatuaj me ritën, por edhe juve të cilët e vizitoni këtë kanal për herë të parë. Sot dua t'ju prezantoj një pije e cila është një boom energjish, ju mban në formë, ju pastron organizmin, shkrin celulitin dhe ju ndihmon që të reduktoni peshën e trupit tuaj, pra peshën të cilët dëshironi që ta hiqni. Është shumë e thjeshtë, përbërësit janë një banane, një molle, një limon lëngu dhe 50 gram spinaq. Është e sqaruar çdo gjë në video, mënyra se si kjo pije realizohet. Dua t'i them që kjo pije zevendeson një vakt, mund ta konsumoni në mëngjes ose në dark, sepse drekën ua sugjeroj që ta hani gjithmonë të shëndetshme, por të plot. Kjo pije, siç edhe ua përmenda, është fantastike për të gjitha vajzat dhe djemt që duan të humbasin peshë, por të humbasin në mënyrë të shëndetshme duke marrë të gjitha vitaminat dhe të gjitha vlerat ushqyese. Banania do ju mbaj shumë energjik gjatë ditës, molla do ju japi të gjitha vlerat që i duan trupit dhe nuk mund të diskutojmë dot spinaqin i cili ka vlera fantastike për trupin tuaj. Gjithashtu, lëngu i limoni do ju ndihmon që të shkrini ato kilogramet e tepërt. Të miksuara të gjitha së bashku, kjo pije është vërtet e mrekullueshme. Unë po ju lloj që të shikoni videon dhe këtë mund ta konsumoni çdo ditë derisa ju të arrini rezultatet e duhura. Unë e përdor një herë në mëngjes edhe një herë në darkë dhe deri tani kam parë rezultate fantastike. Ju falenderoj shumë që jeni pjesë e kanalit tim. Bëni subscribe sepse gjithmonë do të kemi receta të reja për të gjitha shijet që juve keni. Pra nëse kjo nuk është shija juaj e preferuar, ne shumë shpejt do të hedhim një video me një smoothie tjetër me shije të ndryshme për reduktimin e peshës. Miru pafshim dhe shikim të këndshëm të videos.